Mungesa e një firme këtu që t'i arratiset komisionit e kuptoni se ku jeni ka të ndisur. Shoqëruar me debatën mbledhja e sotme e komisionit të sigurisë ku deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani i është drejtuar ministrit të drejtësisë, por edhe atit të brendshëm, duke u kërkuar që së paku të dënojnë krimin. Saljani tha se ministri i brendshëm Bledi Çuçi dhe drejtori i policisë duhet të ishin prezent në komision pas ngjarjeve të fundit të ndodhura në vend, referuar edhe tritolit në makinën e kreut të PD-s në vaun e Dejës. Drejtori i përgjithshëm i policisë nuk ka ardhur për kërkesë të plotësuar nga gjithë deputetët për çështjen e kërkuar kishte të bënte me kamerat e krimit. Ore, pse nuk jeni të shqetësuar ju që ne kërkojmë që të vitë japi llogari ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë? Ndërkohë që sot fluturon një kryetar partije i opozitës me tritol në vaun e Dejës. Ore, keni në shqetësim për krimin apo jo? Këtë jep një përgjigje. Se në vend ta përdorni tritolin ndaj krimit e përdorni ndaj mediave, prandaj jemi këtu në këtë gjendje. Këtu po kërcet kallashi dhe tritoli për ditë. Keni përgjigje? Dënojeni krimin, keni guxim apo jo? Se mirë që nuk e luftoni, po dënojeni pak. Ervin Saljani nuk i kurseu ironit në drejtim të mazhorancës, ku tha se nëse do t'i paisnin të gjithë me armë, do të ishte çudi fakti se për çfarë duheshin institucionet. Pra t'i japim armë edhe policëve të burgjeve, t'i japim armë edhe deputetëve, t'i japim armë edhe mësuesve, edhe mjekëve, se dha atje kanë filluar dalin njerëz edhe kërcënojnë mjekët, t'i japim edhe arbitrave të futbollit se kërcënohen për të arbitruar ndeshjen, edhe për çka kemi shtet pasaj ku e kemi këtu drejtësin, dihet drejtuesi spakut, tek një media prestigjioze italiana, thoshte që shqetësimi në Shqipëri është lidhja e krimit me politikën.